Me lejoni tash të tham disa çështje për aktakuzën. Se cilësimi i prokurorit të dhomat e specializuara se ne qenë kemi ndërmarje kriminale e përbashkët, për mua, shokët e mi, familjen time, që luftum gjatë, por dhe për kombin tonë, nuk ka diçka ma fyse, pasi ne një kohë të gjatë, në rrethona tepër të vështira, jetë e vdekje u vum në shërbim të lirisë e të shtetëndërtimit, të cilat i arritëm në bashkëveprim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Vendet e Bashkimit Evropian, me NATO-n, me OKB-n dhe të gjithë së bashku, ishim dhe jemi ndërmarje për bashkët qlirimtare dhe shtetë formuese. Ndërsa, ndërmarje për bashkët kriminale janë jo vetëm serb në Serbi, ishte dhe është këmbë krye vetëm koka e saj në Beograd dhe të mështetësit e politikave të Beogradit. Besoj dhe besoj shumë që këtë din se cili qytetar i arsimuar që se poku është mbi 30 vjeqar e jeton në vendet e demokracive përëndimore, aty ku janë rritur e edukuar me vlerat e kësoj bote që veqohet me vlerat që kanë të bëjnë me të drejtat dhe lirit e njerit. Unë sot zdu të zgjatëm më shumë, po duhe të thamë që unë kam qenë i dënuar nga regjimet kriminalet të Jugoslavisë në vitin 1982. Dhe ata me kanë pas dënuar pse kam lexuar libra, pse kam fol dhe pse kam kundërshtuar atë regjim. Po besoni, më shumë të drejtë kanë pas ata atje se sa sot që gjendem këtu. Nuk, për mua është bërë një padrejsi e madhe. Dhe do të bëj dhe këtë padrejsi, se poplu ju një ka një fjallë, thët, njeri ju është më i forë se guri. Dhe atë që se bon guri, bon njeri ju. Unë dhe poplu jim ka bëjt shumë padrejsi. Dhe nuk kemi pas nevojë për një këtë padrejsi. Natyrisht, në seancat e tjera, unë do të tham edhe ma shumë. Veç, zdo të ndisha vetën mirë, të isha në shërbim të politikave të krimit dhe gjenocidit të Serbisë, për të cilat edhe prokurori serb, Vukčević, këto ditë tha, pasi është ngrita këta akuza, që ka qenë prokuror nga viti 2003, unë mendoj që adresa e qartë, e qartë, e kretë kësoj maskarade ashtë në Beograd dhe të mështetësit e politikave të soj, ku do qoshin ato.